Maggioranza e Majt, ndëpërmjet strukturave kryesore të PS LSI, ka prezantuar kandidatin për kryetar të bashkisë Bulqiz të zyrtarizuar nga LSI-ja, zotin Melaim Danzi. Prezantimi u bë në një nga lokalet e qytetit, ku morën pjesë antarë dhe simpatizantë të Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, si dhe deputetët e Dibrës Shkëlqim Cani, një erësh edhe Ministri i Financave për Parim Spajiu dhe Ulsi Manja, si dhe i deleguar i LSI-së Ylli Manjani. Takimin e hapi, kryetari i degës së Partisë Socialiste, Artur Kala, i cili në fjalën e tij evidentoi sukseset dyvjeçare të bashkisë në ndrejtimin e socialistëve. Dhe arsyeja kryesore pse ne jemi në det, dhe realisht ky takim është me strukturat kryesore, Partisë Socialiste dhe LSI-së, të gjithë mazhorancës në pushtet, për prezantuar kandidatin Melaim Danzi. Unë, për të folur për Melaimin, besoj që gjithë e njini nga Bulqiz është lindur dhe rritur në Bulqiz, shkolluar, ka punuar në Bulqiz dhe i pjesë të kozën dhe shkëpi. Besoj është pishërimi i bashkëpunimit dhe i bashkëqeverisjes të kësaj mazhorance. Dhe së bashku me ne, gjithë do e dalim bandë dhe bëj një fitore spektakulare si në zilë 2013. Përshëndetje me këtë rast edhe deputeti Shkëlqim Cani, i cili falenderoi kryetarin aktual të bashkisë, zotin Mifid Duriqi, për sukseset e arritura në një periudhë të shkurtër dyvjeçare në krye të bashkisë. Në të ardhmen, ai premtoi më shumë fonde për Bulqizën për të shënuar kështu të tjera arritje nga bashkia në ndrejtimin e Melaimit. Si tradit, në fakt, është sebepçiu. Po, mund duhet të flas pak edhe për këtë që e ka bërë gati sebepçiu. Tash gjërat nuk janë personale, po unë s'kam çaj bëj kur e ke mik, do flasësh çik edhe personalisht se për mikun edhe flitet. Aq më tepër kur je krenar për mikun, se duhet i njohim gjithë bashkë. Pastaj do e mos edhe pasardhësi duhet një vlerat e atij që ka qenë më përpara, në një kohë do ta quajmë relativisht shkurtër se as gjysë mandati ende s'është mbushur, por në fakt unë them që është bërë goxha punë. Në Bulqiz është bërë goxha punë, është ndryshuar faqja. Doktor, tashin nëse e mbarova me Mifidin dhe i kishte gjithë ato vetit mira, po kështu i edhe ti, doktor, ti do jesh i aft, do e mos edhe se ke dhe i tradit tani shumë mirë, Mifidit, që do të arrish me shumë sukses edhe ti zgjedhjet nuk i diskutojmë se i quajmë të fituara, se tashin që jemi bërë bashkë është e pa diskutuar që e kemë shtetin e plot Partisë Socialiste, socialistëve, të kudo, por kuptohet edhe LSI-së, kështu që gjithë bashkë do të t'japim pushtetin, por do t'na bësh minimumi të fishin e kësaj që ka bërë Mifidi, dhe duke qënë me këtë shpresë dhe duke qënë gjithë bashkë, kështu si që jemi këtu me dëshirën e mirë, këto që do jemi bashkë gjatë tërë rrugëtimit, dhe unë do jemi aji garantuesi bashkë me rrimin të një, garantuesi asaj që ne do të kemi shumë punë për të bërë për Bulqizën, dhe besoj që edhe në emrin tënë, ti do flasësh vetë, edhe në emrin tënë do them që ne do t'i mbajmë gjitha zotimet dhe Bulqizën do t'a bëjmë një qytet që do t'a kenë zili. I deleguar i LSI-së për prezantimin e Melaim Danzit si kandidat për kryebashkiak të arshëm të Bulqizës, Ylli Manjani, tha në fjalën e tij se kemi solidaritet të plot me Partinë Socialiste, gjë që kjo e bën më të sigurt fitoren e së Majtës në Bulqiz. Fundi i historisë së Majtës shqiptare nuk ka përtar të kurë. Ky është vetëm fillimi i një bashkimi të madh, i një klasërie të madhe, një familje të madhe politike, siç ka qenë gjithmonë Majta në Bulqiz dhe në gjithë Shqipërinë. Kjo është shumë e rëndësishme që ta kuptojmë kështu këtë problem. Projekti është politik, ne nuk i kemi gjërat individuale. Shtëpitë tona kemi rregulluar sipas takatit, kush më është mirë, kush më keq, po sidoqoftë i kemi rregulluar. Kjo është fjala për të kontribuar, për të ndërtuar Bulqizën dhe gjithë Shqipërinë bashkërisht si familje politike. Kështu që nga këtë pamje ne nuk kemi ndasje. Nuk kemi asnjë arsye të ndarim. Ka qenë një situatë si kleshme për mua si individ, kur kemi ardhur edhe me ato të një shpes tjetër,
për të bërë ato fushatat e rallës dhe ka qenë një situatë që nuk ka qenë e preferueshme. Dhe nuk është kurseci e preferueshme. Prandaj jemi sot për të bërë si më thënë një lapidar, një monument të dy udhëhecve të partive tona, Edi Ramës dhe Ilir Metës, që arritën në këtë konkluzion që e majta shqiptare duhet funksionojë tashmë si familje politike. Kjo është shumë e rëndësishme se sa do flasim edhe konkretisht për duhesh, po. Se sa çdo lloj projekti individual. Të gjithë bashkë hedhim nga i burr, edhe për buqizën, edhe shtojmë nga i burr në murin e madh të ndërtimit të qyteteve të reja. Dhe nuk është fjala për menduar siç është menduar deri më sot, por flasim për njësi juridike që janë tashmë ende ekonomike, janë më shumë se sa qendra shërbimi. Reforma territoriale administrative na ka dhënë të mundësi që t'i japim një formë më gjerë qytetit, që t'i japim një hapësirë më të madhe qytetit dhe kështu më radhë pastaj të mendojmë njësoj si në qendër, ashtu dhe në periferi duhen trajtuar të gjithë njerëzit njësoj. Dhe këtë vetëm mbaj të kuptoj. Deputeti Ulsi Manja tha se kur pushteti qendror dhe ai lokal janë në një krah, bëhen punë edhe më të mira. Unë kam shumë shkurt. Kur pushteti qendror dhe pushteti lokal janë në të njëjtin krah, buqiza është shembulli më i mirë se bëhen punë të mira. Kështu që duke i thënë faleminderit Mufidit për gjithçka ka bërë, unë do të uroj suksese doktorit dhe na shkoft mbar gjithë. Dua ta mbyll me një SMS që një miku im nga Kala e Dodos, kryetari i Partisë Socialiste të Kalas, që njëkohësisht është edhe miki i doktorit dhe Joni, ditën që bashkë me profesorin nxorëm kandidaturat për qangun e Dibrës, SMS-ja atë ishte për hajër në koftë. Faleminderit dhe gjithë bashkë. Kryebashkiaku aktual Mufid Duriqi tha në fjalën e tij se për këto dy vite bëm detyrën duke shënuar suksese të ndjeshme për Bulqizën, si dhe garantojmë mbështetjen e plotë për kandidatin e LSI-s Melaim Damzi. Detyrën që na tako, po kemi bërë pa mundur dhe kemi bërë të mundur gjatë dy vjetë qari në të mjetër në mjetër e temë sot. Kemi bërë atë që kemi të tyrë për qëtëtarë të bashkisë Bulqizë, nuk kemi bërë asë gjërë, vetëm detyrën, kështë mendojon që në bashkëpunim me profesorin, sigurisht edhe me deputetin Rimin, me gjithë përfaqësues të majorancës shqiptare, dhe në veçanti duhet të falenderoj kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama, që na ka mbështetur fort në gjithë projektet që kam hartuar dhe kam dërguar sipër që të më japin investime, që unë sot ndjem krenar të flasin miqtë e mi për mua, për punën që kemi bën qytetin e Bulqizës. Ju jeni gjithë të vetëdijshëm për 20 vite. Nuk është bërë aq punë sa është bërë për 2 vitet që Partia Socialiste me koalicionin e gjerë po qeverisë Shqipërinë. Njëkohësisht edhe tre vendet e tjera, tre bashkitë më dhe e tjera, si Peshkopia, Klosi, Bukreli, edhe aty në jurë suksese, besoj se gjithë që imin e këtu kemi njështë edhe në të rrethe, punën gjithë, jo vetëm në bashkinë e Buqizës, por punën edhe në rrethe tjera që ne të realizëm një fitore të smajtës shqiptare, një fitore të përgjishme të qarku Dibrës që kemi që ati themi për Ministri Shqipëris për realizim e rrugës arpe. I themi, ne jemi këto që të fëllë ndërojmë të mështesim dhe të qëmë përpara zhvillimin e qarku Dibrës. Për në bërë gjithë njerë, juroj për në barë suksese gjithve në të betejnë të vitit 2015. Ndërko, kandidati për krye bashkjak, Melaim Damzi, falenderoj pjesmarësit për mbështetjen dhe premtoj menajim të mirë për Bulqizën në të ardhmen. Unë nuk do të zjatë më gjatë, thashtë dhe ne do të rëzdim të jasim shumë, por duke pas në kra Mufidit, qytërim Zënelin dhe Bigjekën, po klasë si kërëtar këto kërëtar, gaz këndër, e shumë e shumë të gjithë ju bashkë, këtë bashki do të amenajojmë vërtet mirë dhe këtë poblit vërtet të posë që do të sjemi një qytetën të avën të pasinë. Për shëndeti takimin, edhe deputeti përparim Spaju, i cili tha se të gjithë së bashku me punën e nisur, do të qojmë më përpara Bulqizën. Ka valisë që tanë shumë gjëra, falenderime, absolutisht që janë të merituara, dhe merituara absolutisht për Mufidin, për takën bashkisë Bulqizës. Jam të merituar edhe për një mardhënie që
gjithë bashkë kemi munduar që ta ndërtojmë takimin bashkë, edhe unë të takim sot do ta quaja takimi i munguar i imi në të dy vite. Donë, e kam pas dëshirën shumë madhe vetë që t'jem në këtë familje të madhe socialistësh, po si duket ajo fitoria e 23 qeshorit, u na deru pak edhe sigur mendun që fituam luftën edhe kur ishte vetëm një betejë, në këtë histori gjatë zgjedhjes edhe drejtimi e menaxhimit punëve. E them që e munguar, sepse më bëhet shumë qefi që jam në një grup kaq të madh, në një grup kaq të madh socialistësh. Mbështesa të gjitha juve që vërtet Gurçiza ka qenë ajo forca, ajo zemra e majtë e qarkut, e rrethit Tibrës. Edhe them që absolutisht nuk diskutohet fitore, këtu s'ka asnjë fitore, flasim tani në garën kush do bëjë më të mira. Por që prapë po kthehem te ajo që tha Manjani, që ky është një projekt për bashkë. Pra bëhet fjalë për një projekt për bashkët, të një grupi për bashkët që fillon piramidë nga lart, nga ata që e drejtojnë këtë punë deri te ne poshtë, që jemi bashkërisht për këtë që po premtojmë, do premtojmë dhe do t'i bëjmë. Nuk është tepër ta themi që unë kam merak Gurçizën, sepse paktën ata miqë që njohin edhe që kemi të afër e din, po tani merak u bëhet më i madh edhe me faktin që nga rruga Tibrës, që quhet rruga Tibrës, domethënë takimi i parë është në qytetin tonë, në Gurçizën. Uroj gjithë më të mirën, është angazhim goxha i madh, domethënë tani bëhet fjalë jo vetëm për Gurçizën si qytet, por bëhet fjalë për gjithë rrethin, që unë do ta quaj të gjithën me bashkë me Matin dhe me Peshkopin. Unë kam shumë besim që ne e majtë dhe këtë, pavarësisht që duket ose ka sondazhe që quhen që e vështirë, them që socialistët kanë ditë të drejtojnë edhe të japin besimin që punohet, bëjnë reforma dhe ecën përpara vërtet më mirë me ta. Dalim jashtë pjesës politike, unë kam qenë, jam pasë socialistë më njeri këtu mes jush, edhe po e kemi vrudur atë dhe menaxhimi, atë dhe mashtrimi që në është bërë ka gjithë, së të mos Gurçiza, me thënë, unë jam zotuar që asë parlament, asë në të fushani në bëjmë zotë për mënda emar, sepse gjithë një ofëm i din, e kam bajtë për kaqë këtë gjatë dhe nuk do e qëja falenderim punën që ka për në fili, po ka për atë që nga vejnë shumë presion që ne të esim vërtet shumë shpetë ose të nëzitojnë base që të jabim atë që i takon qytetit, mërqënjes dhe të gjithës. Ne falenderim si që rrishë të bashkë me Ministrën e Transportit të Gjinasën edhe Ministrën e Finansave që kjo projekt është realitet të një. Do s'gjasim base unë më pakon në 2 vite negociata, për kanë qenë dhe negociata të vështira, për të unë sa më shumë ato, sepse kur jemi për patë faktin që duhet të bësh pa tjetër, vjesh edhe në presion që finat për nësërën financiare që besoj që kur t'i lezoj dhe të vajtë të shohi që është bërë i gjë e mirë. Po themë në fillin, unë e kam pasi nga mishë në të mishë socialistë në të dy vite, absolutisht, edhe themë që do jemi, dhe vazhdojmë t'jemi në mishë një bashkë, a i është, do në jemi, ne jemi krau i datë atë përbunën që ka njësë Gurçizë që të qënë dhe në fundë. Si për qytetën është të përgjithë zonën, Gjërisë, Shukëndës, Dolëborë, Martanesh, në gjithë zonën. Jure gjithë mirë.